Shoqata addetare Koja në Amerikë lajmëron të gjithë kojasit, kudo që janë në mërgim, se në datën 16 tetor 2021, në sallën e kishës së Shënpalit në Rochester Hills në Michigan, organizon darkën tradicionale të kojës. Janë të mirë se ardhur të gjithë kojasit familjarisht, një përëmbesa si dhe gjithë dashamirësit e shoqatës së kojës. Darka është falas. Ajo fillon në orën 7 të mbrëmjes. Fjallën e rastit do të mbaj Fran Mirashi Gjeloshaj. Darka është e pasur me muzikë, pije dhe ushqime tradicionale shqiptare. Për rezervime dhe informacione, të telefononi kryetarin e shoqatës Zotin Marash Kol Nuculaj në numrin e telefonit 586-530-4078 dhe nën kryetarin Mark Luca Ivanaj në numrin e telefonit 248-251-6660.